حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله لا اله الا الله. Jepi asaj fat, jepi shëndet, mbarësi, dhe hapja rrugët, dhe jepi gjithat mirat, sukses e fat në jetë. Të falenderoj, o Zot, pa kufi. O Allah, të falenderoj për udhëzimin e vërtet. Kthehem te ti me pendim të sinqert. Të lutem, Zot, mi prano lutjet dhe më udhëzo, ja Allah. Selam aleikum. Aleikum selam. Qëshje? A jemi? Qëshje mirë, Andra. Qëshje ti? Po do dhe sa shko kalan? Vava që ka pak shëpja kalan. Te qëshje? Kam dhe da, mirë. Kashpia mirë? Mirë ka dozdu. Ve, dole pak am? Po, dole në fakt, kesh të orte ti pak. Po, po, adje po, njim. Ja, lo të shpërbis se edhe ashtu në doshta veç në bërë që të pak. Po, doshta me të kazdu diqka. Po, mërë të falë, qa po? Se, stashu në kamerarin në shku në gjami, me im su në zonë. Aha, shpota kohë shumë, veç një doshta me tason që... Po, mërë të falë. Qaje zonë, qaje këshintja jote. Po? Isha Allah nuk pojnë gjuna, po është mirë më rujtë të kej tani. Më rujtë? Po, valaj, është pak e dyshim. Qërët, ashtu në ty ta du të mirën du për Allah. Du? Se je prej njerëzve të veçantë të onë. E di hojtë? E vështë ashtë lajmëraj, kështu që rujë, sot mund është më rujtë, pëse? Po, unë ato në gjabre, ka për qikë të mirë, është për... Po shumë që si kështë ka gjëmatja dhe... Po, e në gjeti mëti është mundet me kone në dashën, nështë për familje, po veç rruje, sen tjetër nuk të fanë. Rruje pak, njëherë, që to, tani dikur i mërvesh senet të vetë. E ma bo Allah, se unë e ica, nuk kam shumë ku. Ani, hoqë, ani. Hadi, selamu aleikum. Aleikum, selamu. Allah, tru. Shemi kjus me tërmë. Kalof shmirë. Hoqë, për rruje pejzanës. Pejzana do këtë që ke mire, e si jasme mëre, ati kënë ka të nga vizita në gjithë, në shëje nga vizita në gjithë. Së pesoj, mërë që ka di shka pesoj. Po edhe hoqja e vilasë është mërë me ditë këtë qabonat, këtë shëftat. Po vizot e dinat i nga qabonat. Heroju pej hyres, heroju pej kësajnë, heroju pej asajnë, tash. Shala vizot i nga rumë pej njëzët këshi. E, qështë të valaj, bekim. Mirë për bëhatë, që apëshe? Jena mësu këto, soj u dhe së në jetë bashkë me zekën. Vaj. U këna shumë edhe me thonë, është burri mirë. Besimtari mirë i drejtë. Ta është vetë nga dy. Vaj. Burri, të gjemohë dhe të knaqë me thonë. Po, bre? Po. Po, me shku edhe ka jere. Po, valaj. Po, valaj, të me shku bëgjë me pa në i dirë se këna ka të mirë me pa edhe me gjemohë. Po. Nga me gjemot qysh po kalon një me, ka njerë që po të lonë, që Allah më balla, mirë, këm lohë fatë po. Mirë, valoj, na po kem qef, vëllim e kërpujena që është me zavendësu. Ani, ani, mirë, Allah është për blefë, se është blere madhe dhe me konë ti më e zinë. është blere madhe, shumë me konë më e zinë, ka se vapë shumë të mëdhaja. Po, e di qa do është të me thobë e kem, se une që ta shua frumë të mali, kalat i shka, se une kam pak punë këta. Ani, hoqë.
Hadi. Hani hoş. Hadi selamun aleyküm. Şeyh inşallah. Selam. Hadi tamam.